Kishme qenë kjo shpipje ndodhë që ti e kishë mujtë me dojnë edhe herohë. Po po është krejtë e mundshme, po realitetet rëgën që ti i e veç një hajnë. I një e një vëtskën. E bota ka plëtë si ti thjesht nuk në duhet një tjetër. Apo, hajtë se folim në të dytë. Nga më qka pëtë thamë. Në shiki dy opcione. Opcioni i parë është në bashkëpunim. Edhe opcioni i dytë. Veç për balësh me ligjë. Është shumë e thjeshtë. Mos e arro sapunim.